Basha i rëmbeu mikrofonin nga dora gazetarit. Mos u dridh. Ditën e dieshme, Lulzim Basha mbajti një fjalim për mediat ku tregoi ndër të tjera se protestat nuk do të ndalen. Basha në këtë prononcim nuk i kurseu dhe batutat me gazetarët e pranishëm ku njëri prej tyre po i dridhej dora nga i ftohti. Kryedemokrati mori mikrofonin nga dora gazetarit duke ngjallur të qeshura mes kolegëve. Po të dridhet mikrofoni nga i ftohti, ma jep mua këtu, e mbaj unë. Lëshoje, lëshoje, e mbaj unë se po dridhesh. Frik nuk e pse të kesh, frika vdish në 16 shkurt, i tha Basha gazetarit me shaka, duke ngjallur të qeshura mes kolegëve. Pushteti duhet i përkas popullit dhe gazetarëve të ndershëm, të cilët nuk duhet të dridhen as nga frika dhe as nga i ftohti. Në fund Basha përqafon gazetarin, teksa vijon në rrugën për në zyrën e tij.